Ne jemi me fat që kemi Joridën në panel që është një psikologe e cila ka qenë edhe pranë produksionit të Big Brother, pjesë e grupit të psikologëve, Albania. Albania. Të lutem, Jori, mund të na sqarosh si funksionon, si janë procedurat, çfarë teste shkalojnë konkurrentët para se të bëhen pjesë e këtij programi që t'i siguroj teleshikuesve dhe konkurrentëve që janë në rregull në të gjitha drejtimet. Është një proces i gjatë, formal, i cili është i detyrueshëm për gjithë banorët të cilët hyn apo janë potencialisht për të hyrë në Big Brother. Duhet që të garantohet pikë së pari shëndeti i tyre, fizik dhe mendor, dhe shëndeti të tjerëve, në mënyrë që askush mos ndihet i kërcënuar apo mos jetë pjesë e ndonjë zone potenciale, qoftë kjo psikologjike apo fizike. Kështu që konsideruar faktet që është spektakël, duhet të prodhoj, duhet japi disa realitete brenda vetes, realitete që pasqyrojnë shoqërinë jashtë. Vetë testet nuk kanë për qëllim që të skartojnë njerëzit për që kanë probleme të shëndetit mendor, duhet kuptuar kjo. Problemet e shëndetit mendor janë të shumë llojta dhe janë një kontinuum nga ato më të lehta deri tek ato të cilat shoqërohen me obsesione apo shoqërohen me alucinacione. Apo Kto ti janë të raste dalësh që veç janë në të fillim përjetuar. të testit, do me thënë... Bëhen një seri tani, Ka raste që zbulohet brënda. psikolog të ndryshëm përdorin teste të ndryshme. Okay. Ajo që patëm ne për qëllim tek Big Brother yn, ishte që të siguronim që të tërë do të ishin të sigurt, si punë e parë, dhe e dyta që do të ishin në gjendje që të duronin dhe ta përballonin mirë presionin psikologjik aty brenda. Jo, kjo do të ka ndodhur ndonjëherë që të skarcosh një nga konkurrentët, thosh nuk është okay për të futur. Po, kam thënë për disa banor dhe jo banor që kam në raporte, sepse përgatite në raporte, të cilat i drejtojnë produksionet. Ka ndodhur që dikush ka ardhur për të futur në Big Brother VIP Albania dhe ti ke thënë nuk është okay dhe nuk është futur. Dhe ka ndodhur që s'kan hyrë, po. E kuptoje. Sikur se ka ndodhur edhe që un kam nxjerr pikat e mia ose kam diskutuar disa pika të cilat mund të përbënin problem për personin dhe janë marrë në konsiderat nga produksioni që të mos shtyhej në disa çështje të cilat mund të përbënin problem. Për shembull, nëse keni parasysh kur ka ndodhur disa përplasje dhe ka pasur disa shpërthime, ndërkohë që kanë qenë disa lojra për të bërë, të cilat nën kuptonin dhe kontaktin fizik, kur unë i kam sugjeruar produksionit që ky kontakt në atë moment nuk do të duhej, që nuk do të ishte me vend, është marrë në konsiderat dhe janë bërë përjashtime apo janë bërë rregullimet e nevojshme. Mm-hmm. Pra, në përmbledhje. Po mua pse s'ma kualifikove nga shetë? Mendoj që një person i rënduar psikologjikisht nuk i vlen as showt, as spektaklit, as produksionit, as klikimeve. Aq më pak vetes vet. Sepse vetes vet i thjesht e dëmton më shumë, sepse në momentin që ke brenda një person që ka probleme, absolutisht është një ngërç për gjithë banorët e tjerë që të ketë vim si loja dhe unë nga Big Brother im di që një pjesë të banorëve përveç se kanë kaluar testet, në momentin që kanë shfaq problematika të tilla, janë tërhequr nga loja, sikurse edhe ke dyshi. Po, edhe unë mbaj mend të treshi, ka pas. Kështu që është shumë e rëndësishme që spektakli të vijë në një mënyrë kualitative tek audienca, por që dhe ata brenda të japin më të mirën e tyre, duhet të jenë në një ambient gjithsesi të mirë, të shëndetshëm mendor, sepse mbyllur brenda shëndeti mendor është më i rëndësishëm. Vlen për të përmendur që janë dhënë dhe shembuj shumë të mirë, sepse kur ju keni qenë Big Brother Angel, Sevi në atë kohë vuante në ankthi dhe kjo dha një shembull dhe për qytetarët e tjerë dhe për shikuesit për të kuptuar, bravo, për të kuptuar që nuk jeni vetëm. Pra, është ajo që tha Jorida që ka disa shkallë, ka disa probleme që gjithë se cilin nga ne ka dhe duhet të flasim dhe janë krejt normale, kështu që ka qenë dhe kjo një shembull shumë e mirë për të ndjekur si nga banorët, si nga pjesëmarrëse, kështu që shërbejnë edhe për mirë këto shembuj. Jemi mbajeni aty. Jemi gati për të ftuarin ton të parë. Ai ka premtuar që sot do vi zhveshur. Është një politikan dhe do zhvishet nga kjo xhaketa e politikanit, është metaforë. Është metaforë. Është zoti i parë Taulant Balla. Ta presim. Ka
Jafër. Okej. Mirëse më erdhe. Okej. Okej. Mirëse erdhe. E dëgjuat si ju prezentova? Do vi i zhveshur, thash. Nga kostumi i politikanit. Vëllom çavale kam ik. Faleminderit që jemi ne. Ne po flisnim pak për Big Brother Kosova. Pyetja është më se kështu normale. E ndiqni, e keni ndjekur ndonjëherë këtë format? Këtë të Shqipërisë po, se kam dhe Ledionin komshi, kështu që. Okej. Ndjerni, e shohim si lagje. Dhe me qënë se jemi të loja, se Big Brother është një loj, Stalin thot që politika është një loj në të cilën fiton ai që është i gatshëm për të qitur më shumë shpirt. Qa mendimi keni ju për këtë thënje të Stalin? Që Stalini e pas ka pas parashiku që do e fitoj e ti Big Brotherin. Kjo ishte një për, një përgjigje me shumë politikë, nuk e prena. I vlen vitet. Edhe pse nuk bëm pjesë në një figurë pozitive përgjatë historisë, paktën këtë gjë për Big Brother ku ti dole fituese e paska gjetur. Ashtu, ëh. Por nëse do kishe mundësinë që të fusje në Big Brother një kolegë tuaj në politikë, këtë zgjidh, qoftë nga partia që ju jeni, qoftë nga partitë e tjera, që të kishte një kast i lezetshëm. Ose se që është njëri që është aktualisht në Big Brother, se është i mbyllur. Dhe jo vetëm. Kushë. Dhe ti bala, nuk është e parë që e në minorantë, që e mes zonjave dhe zonjushave, se ishe dhe mes ministreve. Ku ndi është më mirë, këtu apo atja? Këtu do thush ti, po në argumento. Kur jam pranë te, më nxirr mallin e një ish kolege. Ka marr malli, jo? Jo. Ka marr malli. Do ta doje prapë në politikë zonë të pallin me gjëra. Ka marr malli me të pa tym portokalli, jo me pallin.